Se paku 8 persona në mesin e të cilve edhe një vajzë 5 vjeçë janë vrarë si pasojë bombardimeve të reja të Izraelit në rripin e Gazës. Tel Avivi thotë se po i sulmon saqet e grupit Jihadi Islamik, përderisa njoftohet se sulmet ajrore ende po vazhdojnë. Autoritetet në rripin e Gazës dhe mediumet ndërkombëtare kanë njoftuar se së paku 8 persona, në mesin e të cilve dhe një vajzë 5 vjeçare janë vrarë dhe 44 të tjerë janë plagosur si pasojë sulmeve ajrore të Izraelit në këtë territor. Gjithashtu është bërë ditur se në mesin e viktimave është edhe njëri prej udhëzve të grupit Jihadi Islamik, të cilin Izraeli thotë se është duke shënjestruar. Raportet e fundit nga rripi i Gazës thonë se aeroplanët izraelit kanë goditur çoqe në qytetin Gaza, në Khan Yunes, Rafah dhe disa pika tjera të territorit. Gjithashtu është njoftuar se dronët dhe aeroplanët izraelit ende fluturojnë mbi Gaza dhe se pritet vazhdimi i sulmeve. Sulmet e fundit të Izraelit erdhën pas ditëve të tensioneve me Jihadin Islamik, të cilat u nxitën me arrestimin e njërit prej udhëzve të lartë të këtij grupi, përderisa ai gjendej në Jenin në bregun perëndimor. Tel Avivi nuk ka thënë se sa do të zgjas operacioni në Gaza, apo cilat janë çoqet, por është bërë ditur se ushtria izraelite është vendosur përreth Gazës dhe se sistemet e mbrojtjes kundërajrore janë aktivizuar në pritje të përgjigjes nga militantët.